Me gjënë se Donald Veshaj do të rikthehet në Top Channel dhe do të startoj emisionin e ti motëri, a I tashmë është indar edhe nga Beatrix Ramosaj, a do të ketë një bashkim mes Donaldit dhe Bora Zemanin, pasi si që dim edhe Bora punon në Top Channel, të dy do të kenë mundësi të shihen gjdo dit duke bërë regjistrimet e emisionit të tyre. Ata të dy do të kenë mundësi të shihen çdo ditë në koridoret e studiove dhe sigurisht kjo mund të jetë një shenjë pozitive për të gjithë ata që duan një bashkim mes Donaldit dhe Borës. A do të ndodhë kjo? Do të bashkohet Donald Veshaj dhe Bora Zemani? Kjo mbetet për të parë në ditët dhe javët në vijim.